Kryeministri Sali Berisha pranon se krimi organizuar është shqetësim madhor për vendin ton. Në mbledhjen e Komitetit Ndërinstitucional për marrjen e masave kundër krimit organizuar, numri 1 i ekzekutivit kërkoi bashkëpunim më të ngushtë të këtyre institucioneve. Kjo sipas tij do të ndikonte pozitivisht në këtë shqetësim madhor për vendin. Duhet pranojmë se kjo vepër kriminale përsëri bën një problem madhor për Shqipërinë, por për gjitha vendin. Fatkeqësisht, praktikat bankare e kanë vështërsuar dhe vështërsojnë të luftë, e cila është etike, vendimtare, për suksesin në luftën kundër krimit organizuar, në luftën kundër terrorizmit. Në përpjekjen tonë për të spostuar në nivel të ri luftën kundër krimit organizuar, trafikut dhe terrorizmit, është e domosdoshme një bashkëpunim më i ngushtë midis agjensive. Ndërkohë, 2 muaj nga publikimi i raportit të Global Financial Integrity, e cila theksoi se 1.3 miliard dollar përfundoi në shtetit, Kryeministri Berisha kërkon hetimin e depozitimit të parave të pista të shqiptarëve në bankat e huaja. Unë gjykoj se kjo përbën një motiv të fortë hetimi, përbën një motiv të hetimi. Në radhë parë, Ministria e Financave do t'i kërkojë Fondit Monetar Ndërkombëtar të japë të gjitha dhënat që i ka dhënë kësaj organizate. Dhe aty jemi anëtar, prokurori i përgjithshëm, drejtoria e kundër luftëtarjes parave. Duhet përdorin të gjitha lidhjet e tyre, policia kriminale, në ndjekje të këtyre shumave. Kryeministri dha një deklaratë fort, kur tha se krimi organizuar në përpjekje për të forcuar, tenton të bashkohet politikës dhe institucioneve të shtetit. Për të luftuar këtë fenomen, ai propozoi që të merren masa dhe menjëhershme për zbatimin e luftës kundër krimit organizuar nga të gjitha institucionet.